aktiv periudhës fundit kohore, ditëve të fundit në Facebook, më shumë se sa në studion televizie, zoti Krenar Shala, i cili haptazi ka bërë thirrje që kuvendi i Kosovës të anulloj marrëveshjen për asociacionin të vitit 2013, apo jo, Shala, faleminderit shumë për pjesëmarrje, pse kjo thirrje kështu e drejt për drejt, ka që... Unë i kam dhënë dy alternativa, unë si shaj respektit, si të them, për të ardhmen e Evropës dhe të rajonit, e kom shkel një farë mënyrë edhe dignitetin tem, kur kom deklaru që jom gjendje me bo një kompromis me pranu asociacionin për kundër që është një etnik edhe për kundër që është diskriminus ndaj komuniteteve tjera, nëse arrit një marveshje normalizimit plot me një e reciproke. Po, me që kjo nuk është e mundur, atëherë unë kam thënë që nuk është në regull na me pas valide një marveshje cilën Serbia nuk e ka nënshkruar, sot lexova që Serbia në atë botë ka dërguar në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese ja ka kthyer prapa duke thënë që ne nuk e njohim me çka keni me cilin territor ju jeni marrë vesh, rrëdhimisht ne kjo nuk është as çështje për shqyrtim dhe në anën tjetër është një marrëveshje e cila kur ta analizon na kemi më pas probleme si të fillojnë negociatat me BE-n, sepse nuk është përputhje as me li, unë nuk e kuptoj çu shka mujt Komisioni Evropian si letësues i dialogut me Serbinë, çu shka mujt Baronisha ashton, kur ka qenë aty që shka mujt aje me pranu, kur janë dy elemente shumë diskriminuze që nuk i prenan vetë bashkimi Evropian, si parim. Ajo trupa e panelit të gjykatës apelit dhe komandanti që duhet jetë vetë sërb. Bashkimi Evropian të dushmi ndruti këto, që shi ndrën mas njëra? Që shi ndrën të më ndërku? Ka thënë... Kjo është antikushtetuse. Matoshin se keme këtu, po ndoshta nëse ja lexoj mendjen, e kam drejt apo një gjithë tjil, të të është e Kosova është sui generis edhe Bashkimi Evropian e ka përqasje në raport me Kosovën, por aji që ka qenë aktiv në studio televizive, këthem drejtën, jo vetëm Kosovë, por edhe për te kufive të Kosovës, është zoti Gashi, i cili me shprese ka parë që një asociacion mund bëhet në përputhje me kushtetutën